Sa na erdhën informata prej Zvicrës. Çka kanë? Rasti, po del ma i madh se sa që e kena menu. Qysh? Ka lidhje edhe me disa zhdukje tjera. Veç ku marrët me t'vet, a kini nej lajm prej sojna? Jo, s'kena kurgjo. As kontakt? Asgjo. Prej asaj dite, krejt qetësia më ka hupë në shpi. A mundesh me më kallëzu, çka ka ndodhë saksisht me to? E ka bo një gabim. Gabim që na prishi krejt familjen. Qysh je? Sinqerisht, jo mirë. A je konë te familjet? Po. Pa, qysh me kalu? Prej asaj dite, u prish. Çka u prish? Çfarë dite? Prej kur u nda vllau jem me Liriken. Prej atëherë, s'kena pas paqe. Ku je konë, bre? Tu punu. Kom pas me konë. Mos ma shit mua atë fjalë. Që ki që po dridhesh? Ti paske plan me më tradhtu. A, në këtë lojë, ose tradhton, ose tradhtohesh. A po me kallzon qëto çika edhe njëherë? Po. Lirika. Po. Kaltrina. Edhe Buqja. A je sigurt? Po, shumë. Tana pistat që i kena bo na, janë tu na çu te këto. Ti? Po, unë, kom ardhë me folë diçka me ty. Hajde hin brenda. Ku është Kaltrina? A ke menu ti najherë me dalë jashtë? Çka po thu, bre? Po de, punë, një jetë ma të mirë, luks, pare. Ti hajgare je tu bo me mua? Ti e ke njoft mirë? Shumë mirë bile e kom njoft. U konë shumë çikë e urtë, po kohën e fundit e humbi veten krejt. Kur filloi kjo? Mas ndarjes prej burrit të vet. U konë shumë keq emocionalisht. Hmm. Kemi problem. Çfarë problemi kemi? Vajza po na del prej kontrollit. Cila more? Ajo prej Kosovës. Emina, unë duhet me të kallzu diçka. Po si hina unë jom tutët. Nuk ki nevojë me tut. Si kja mirë. Këtu je në policinë e shtetit. Çka në polici?